Mirë mëgjes gjithë dhe mirë se keni ardhë në Mëgjes Express në këtë të shtun, data 13 shtator nga një vëzhgim të erdhi për cipti parashikimit modit vjetre që fundjava nuk do tjetë në një gjë e madhe. Gjithsesi, unë ju propozoj që të qëndroni me programacionin Ora News për të mësuar lajmet më të fundit, thellimet, emisionet, rubrikat speciale dhe kështu me radhë. Atëherë, shkojmë më një herë në Radio Ora me kolegun ton Besmir Metani. Besmir, mëgjes. Mëgjes keni në fakt ngjelen duke thënë do bjershi, po CEO edhe va po. Jo, bjen temperaturat sot me parashikimin që kam mu këtu, të shojim. Të shojim. Se ti e eksperti motit. Po, po, eksperti motit, eksperti atyri që thot internetit, po, drejt duke janë dhe pa besushme, se gjithasi u tha që të kishin një shtator të nxehtë, do të kishin një tetor të nxehtë, po, me sa duket të gjitha spodajnë ashtu siç duhet. Ndërkohë, neve sot do të sjellim disa informacione, sot nuk do na mungoj e sigur Bleona Qereti. Për çfarë do ta tregoj unë? Pastaj, të bësh kurios në maksimum. Më pas, kemi shumë informacione të bukura, interesante, që të bënë kurios në fakt, për shumë, disa nga shpiket më të çuditshme, të cilat në fakt i ka krijuar njeriu për t'i patur në favor, të tjerë do t'i tregojmë pak më vonë, janë gjëra shumë të thjeshta, për shumë një palë shapka, me drita që në rast se nërësirë ti nuk sheh, ato të ndriçojnë rrugën që mos të biesh, të pengosh, etj. Gjëra të tilla si këto. Ose rasti një vajze i cili ishte rasti 9 në botë i zbuluar, e cila nuk kishte trurin e vogël, e çuditshme se si këto raste. Ose rasti 9 në botë, domethënë në Shqipëri është mbi gjysmën. Keli. Po flas për rastet që si është shkenca, nuk e di un pastaj. Jo, mësova që dy persona janë vrarë me njëri tjetrin për sepse janë zënë për mustaqet, janë zënë megjithmend për mustaqet. Po mirë, truri i vogël është për këto lëvizje tona, për mos të marrë mend etj etj. Pastaj kjo kam përshtypjen se ka bën me gjithë trurin që i ka ikur. Dhe disa informacione të tilla, për shembull, se si kërcen babai me vajzën një këngë mjaft të njohur, Shake It Off, bëj fjalë për prindin dhe vajzën e vogël. Po, informacione nga këto dhe përqeshur patjetër, por edhe shumë biz shumë. Sepse është e shtun sot dhe sot e kemi të përqendruar vëmendjen shumë më tepër tek besi se ditët e tjera të javës, pse do thoni ju, duam ta torturojmë ditë shtunë. Atëherë Bes, më lë të filloj pasqyrën e shtypit me gazetat, me titujt kryesor të tyre. Do ta nisim atë me gazetën Shqip, titulli i madh, ndryshon taksa për banesat dhe trojet. Ministri i financave zbulon detajet e paketës fiskale 2015 në tryezën për decentralizimin. Miliardat që do të administrojnë 61 bashkitë reja. Llogaritja nuk do të bëhet për sipërfaqen, por në bazë të vlerës së pasurisë së patundshme në faqen 6 dhe 7 të gazetës Shqip. Prokuroria pyet kontrollorët, bie versioni i fulanit, supervjedhje në thesarin e shtetit nuk e zbuloi banka. Shkrimin e keni në faqen 2-3 të gazetës Shqip. Tre audituës të Bankës së Shqipërisë, të cilët kishin filluar të kontrollonin thesarin e shtetit në 2014, po uan dje në prokurori se nuk janë lejuar të futeshin në kasafort, teksa kanë parë vetëm disa pasqyra financiare të cilat ishin pa probleme. Mirë, detajet ju a thash në faqen 3. Gjoni komandon sekretarin e këshillit mbikëqyrës, ikën shefi i personelit në Bankën e Shqipërisë, nis vala e dorëqeve në faqen 4. Berisha cakton kursin e Partisë Demokratike në mbrojtje të Ardian Fullanit, Lulzim Basha përsërit me tone të zbutura liderin historik në faqen 2 të kësaj gazete. Negociata të vështira me Fondin Monetar Ndërkombëtar kësti në tetor. Rishikohet buxheti vitit 2014. Fondi Monetar Ndërkombëtar mund të deklaroj përfundimet e negociatave me qeverinë shqiptare javën tjetër, ndërsa kësti i tretë do të jepet në tetor. Këtë e bëri me dije, Ministria e Financave ditën e djeshme. 5 ministra ende me mandat deputetit duhet ta lënë atë brenda muajit, 5 ministra të kabinetit qeveritar. Damian Gjiknuri, Samir Tajiri, Ditmir Bushati, Shkëlqim Cani, si dhe ministri Armonela Felaj, ende nuk kanë dorëzuar mandatet e deputetëve, çka do të bëjë të mundur ardhin e 5 deputetëve të rinë në radhë të Partisë Socialiste së shpejti në faqen 5. Nga kronika, Kruj, vëllai vret vllain për pronën, në qendër të Rrëshenit vritet një 18 vjeçar. Dy vrasje të tjera janë regjistruar në Shqipëri, përkatësisht në Kruj dhe Rrëshen, ndërsa në një fshat të Thumanës, vllai ka vrarë me armë zjarri vllain për shkak të konfliktit të pronësisë. Në faqen 11 të kësaj gazete.
Tiranë, shpërthim Tritoli në shtëpinë e ish futbollistit Skerdi Bejzade në faqen 11. Komente të gazetës nga Andrea Stefani, përse nuk i shkrenjosi qeveria Berisha parcelat me kanabis në faqen 9. Nërsa nga Gjon Drea, në të njëtën faqe, fulani iku tani e shkoa të mendojmë për bankë. Vjojmë me tituj të tjerë të gazetës Shqip. Universitetet të martën shpallën fituesit. Listat paraprake me 16 shtator, 2 avafat për të përfunduar regjistrimet në faqen 10. Profesor Shabani Ynë nga Thoma Dhima në faqen 21. Komuniteti, myslimanët, po nxitet islamofobia në media dhe rrjetet sociale në faqen 10 gazetës Shqip. Përsa i përket futbolit, Superioria, Vllaznia dhe Tirana fajsojnë njëra tjetrën për dhunën, shpallet në kërkim tifozi që plagosi Refik Halilin, një ditë pas ngjarjeve të dhunshme në stadiumin Loro Boriçi të qytetit Shkodrës, si klubi Vllaznia, ashtu dhe i Tirana, kanë bërë debat në distancë rreth ngjarjeve të kësaj sfide në faqen 22. Deklaratat, intervistat ekskluzive i keni ndjekur ditën e djeshme, po dhe sot keni me ndjek në televizionin Ora. Në krye të gazetës së Shqip, suplementi ndryshe, këshilla, mënyrat për të ruajtur gjatë nxirjen e plazhit në faqen 15. Kuriozitete, zakonet më të çuditshme të tëpirit në botë në faqen 16. Histori, suedezi që tentoi të ndalte luftën e dytë botërore në faqen 18 dhe 19 të kësaj gazete. Këto pra ishin në titujt kryesor të kësaj gazete. Do të vjojmë mëtej me gazetën Koha Jon. Titulli i madh i gazetës së Nikolesit, fulani kërcënon. Shkrime të tjera. Fatmira Hajdari duke vendosur dje lule në memorialin e të shoqit Azem Hajdarit. Në foto është pikërisht zonja e ve. Opinion nga Filip Çakuli në faqen 4, kur të vrasin si gjalli dhe të qajnë të vdekur. Editoriali gazetës Koha Jonë, Andi Toma, Berisha dhe 700 milion lek abuzime në faqen 2. Koment nga avokat Spartak Gjela, a do të ndahet gjykata nga krimi në faqen po 2. Analiz nga Zef Shtjefni, këshillin bikyrës i këshillin drikullave në faqen 11. Intervista, Nartën Doka, bojkoti i shërben në Lulzim Bashës jo opozitës në faqen 6 të gazetës Koha Jonë. Dosier, krimet shënjërëzore ndaj klerit katolik shqiptar në faqen 14 dhe 15 gazetës Koha Jonë. Udhëzimi, arsimi, procedurat e pranimit dhe të regjistrimit për vitin e ri akademik në faqen 20. Shëndetësi, këshilla e mjekut si të ushqejeni për të bërë një gjumë të qetë në faqen 21 të gazetës Koha Jonë. Aktori Aleko Prodani duar trokitje deri në frymën e fundit nga Albana Çakshiri në faqen 16 të gazetës Koha Jonë. Nuk mungon sot rubrika argëtim, horoskopi dhe fjalkryqet special të Koha Jonë nga faqja 18 deri në faqen 19. Fill pas gazetës Koha Jonë do të vijoj me gazetën Shekulli. Titulli kryesor i kësaj gazete, huliganizmi, 13 të arestuar, policia prangos Alban Regjën, ultrasin Tiranas i akuzohet se nxiti dhunën në Loro Boriçi. Shpallet në kërkim Maringlen Bureli, tifozi Tiranës i përgjakur Refik Halilin në Shkodër. Ekipi kryeqytetas ndryshon version, presidentin e qelluan shkodranët, tifozët e kanë idhull. Në faqen 6 dhe 7 të shekut. Surrel, ju rëfejmë shtëpinë e re të fqinjve Linda dhe Edi. Reportazh, fshati që po ndryshon nga ndërtimi i strehës për çiftin kryeministror dhe zahon e vogël. Dëshmitë e banorëve për fqinjësinë e re me Lindën dhe Edin, kafet dhe bisedat me kryeministrin në fundjavë, në faqen 12 dhe 13, dhe në foto është ngrehina e banesës së re të kryetarit të qeverisë. Vjedhja e thesarit, arestimi i fulanit, zgjohet Berisha, hakmarje e Edi Ramës në faqen 10. Kruj, sherri për pronsin e lokalit i merr jetën vëllait me 3 plumba në faqen 6. Kukës, krimi makabër në Kolosian, policia burrat uzun për mustaqet në faqen 7. Në pritje të gjykatës kushtetuese në Kosovë, opinion nga Agron Alibali në faqen 9 të gazetës Shekulli. Në krye të kësaj gazete ka disa tituj të tjerë, formulari, tatimet, nesër shpallet lista ja bizneset që do ju falen gjobat në faqen 11.
Reforma teritoriale, ndarja e re, parat ju shtohen vendorve. Majoranca nis punën për decentralizimin e pushteteve, njësit vendore, përfitime nga ndarja e taksave vendore nga ato kombëtare. Bled Çuçi garanton mbështetjen e ndërkombëtarve në faqen 4 dhe 5 të gazetës Shekulli. Matura shtetërore, fituesit shpallën e 16 shtator, si bëhet regjistrimi? Shpallën kriteret dhe procedurat regjistrimit për studentët që fitojnë të drejtën e studimit në universitet. Kandidatët fitues do të bëjnë 2 zgjedhje në momentin e regjistrimit në faqen 16 dhe 17. Flet Fatmir Sejdiu, drejtues i Tirana Jon, një histori suksesi në arsimin para universitar, në faqen 18 të gazetës Shekull. Pas kësaj gazete, do të shkojmë të gazeta shqiptare. Titulli kryesor i kësaj gazete, hyrja në universitet, Ministria Arsimit dhe Sporteve, si do të bëhet regjistrimi. Ullëzimi, Ministria Arsimit, procedura dhe afatet për maturantët. 45.000 konkurentë fituesit me 16 shtator. Hapat për vijimin e garës për një preferencë më të lartë në fazën e dytë. Afati regjistrimit deri më 22 shtator. Detajet në faqen 14 të gazetës shqiptare. Urrejtja cënon harmonin, komuniteti musliman, por rritet islamofobia, Rama Basha, replika për sheshin në Tereza, ku do të pritet papa, në faqen 2 dhe 3 të kësaj gazetë. Opinioni i ditës nga Ahmet Shqari, ky është kampionati më i bukur, është pyetja habitore e gazetarit në faqen 24, ndërsa në faqen 25 nga Grida Duma, negativiteti dhe demokracia e fasadës. Berisha, aresti i Ardian Fullanit, akt stalinist, Gramoz Ruçi ta shkarkojmë. Kontrolli lart i shtetit, abuzime edhe me rikonstruksionet në faqen 4 dhe 5 të gazetës shqiptare. Lista e plot, kush rrezikon licencën, ja kreditet për 1921 farmacist në faqen 10 dhe 11. Darka e Sejntes, Kiço Londo, më erdhi të pështyn televizorin kur pash një emision ordiner në faqen 12 dhe 13. Konflikti për pronat vret vëllain dhe vet dorzohet kruj sherri për ndarjen e bizneseve në faqen 23. Faj i Tiranës, dhuna, policia identifikon gurin që goditi Refika Lilin në faqen 9. Si çdo të shtun, nuk mungon suplementi Bluetooth. Lekët e dasmës Erion Veliaj ja jep jetimve. Ardian Fullani vizit në bibliotekën e Burgut. Jona e Big Brother 7, unaz me diamante, fansi më kërkon fejes. Gjemi Sheu, largohem nga televizioni derisa të bëhem sërish nën. Do të nisem me pushime me mikeshën time Arbana Osmani. Eduard Selami vendos unaz fejese, Aida Shtino, vendimin e gjykatës për divorcin time mora vesh nga gazetat. Besoj në dashuri. Këto janë pra disa nga titujt kryesor të suplementit Bluetooth në foto, ministri Erion Veliaj me bashkëshorten Ajola Xhoxha në ditën e tyre të dasmës, Gjemi Sheu dhe Jona e Big Brother 7. Pas këtyre titujve të gazetës shqiptare, shkojmë te gazeta Mapo Weekend. Dilemat e Lulzim Bashës për Partinë Demokratike të Re. Demokratët mes së shkuarës dhe së ardhmes, teksa bën gati për kuvendin e 27 shtatorit. Si do të përfaqësohen në Këshillin Kombëtar, në kryesi dhe leadershipin e lartë të gjitha rrymat brenda Partisë Demokratike? Ambicjet e palëve dhe pikpyetjet për Partinë Demokratike të së nesërmes. Në foto, dy ish-kryetarët e Partisë Demokratike, Eduard Selami dhe Sali Berisha, së bashku me kryetarin e sotëm, Lulzim Basha, teksa shkojnë drejt homazheve në lapidarin e Azemajdarit ditën e djeshme. Në krye të gazetës, debati Blendi Fevziu, zyrtarët më të lartë të shtetit i kërkuan Ardian Fullanit të mos jepte dorëheqjen. Moderatori Opinion rrëfen arsyet që fshihen pas arrestimit. Garantët e shtetit shqiptar i kërkuan të mos e fuste vendin në kolaps në faqen 11. Nga kronika, vret vëllan dhe rrëfehet në polici, nuk më la të shisja lokalin. Petrit Marku e vrau mëngjesin e djeshëm vëllan e tij pas një konflikti pronësie. Pas krimit që ndodhi në biznesin e vëllezërve, Marku i dyshuar si autor i krimit është vendosur në polici ku tregoi dhe motivin e vrasjes. Në faqen 6 të gazetës Mapo
weekend. Nuk mungojnë sot rubrikat e përjavshme, kontrapedal nga Vladimir Myrtezaj, recensa nga Jojo Mojës dhe ese nga Mojko Mzeqo. Tituj të tjerë të gazetës. Intervista e javës, Ervin Saljani, majoranca në veprimin inkuizicional të llojit Ngjela Braho. Demokracia për këtë majorancë ka përfunduar në verbin inkuizicional prokurorial të dy Spartakve ose të dyshes së pagjasë Ngjela Braho, sikur të kishte fol pak më thjesht, nuk do bënde gabim në faqen 10. Mapo Libri ishtë nxënësi zbërthen kasafortën e Luk Kaçajt. Loro Sata sjell për herë të parë një libër kujtimet e panjorat profesorit të tij Luk Kaçaj. Historia e fratit që përfundoi konservatorin në Moskë dhe u bë një ndër tenorët më të njohur në Shqipëri në faqen 18 dhe 19. Reportazhi i CNN-it, bloku lagja që zbon të kaluarën diktatoriale duke kërcyer transformimi i jashtëzakonshëm nga kështjella e qetë e elitës komuniste në zonën e qefit në faqen 15. Intervista ide, parit dhe Teferiqi, këtë vënd mund të shkatrojmë me forca tona. Pa gjera dini për parit Teferiqin, për dini shumë për ylka të skenës e ekranit, për reptil të ngrirë në formatin, në formalinën e politikës, për oflorin të dalë nga gjyriku i Kovaçanës media së redhet vjetër, në faqen 24 dhe 25 të gazetës MAP. Editoriali për sot firmoset nga drejtori gazetës Artur Zhej në faqen 3, Fullanomania, titullohet shkrimi. Pyetësori, Laura Vorpsi, një libër për mua është një takimi lirë në faqen 7. Reportaj, Pelegrinazh Arbëreshë nga ambasadori ynë në Rom, Neri Tanceka, në faqen 26 të gazetës Mapo, e cila si çdo të shtunë vjen në variantin weekend. I kemi lexuar të gjitha titujt e kësaj gazete, do të shkojmë më tej te gazeta Telegraf. Nuk është faji shqiptarve kur politika zgjedh njerëz si Fullani. Analizë nga profesor Alqi Naqellari dhe Vladimir Mici. Të mos mbi vlerësohen të huajt se ata vinë për të na rrjepur ndonjë gjë dhe ikin. Shqipërinë dhe shqiptarët, Shqipërinë do e bëjnë shqiptarët. Fondi Monetar Ndërkombëtar është bashkëhartuese e rregullores dhe ligjit për bankat. Këshillat rrisni çmimin e energjisë, taksat dhe shkurtoni vendet e punës janë alfa e ekonomisë dhe këto i di dhe bufi. Nëse do ecim me logjikën se doganat, hetimet, projektet e rrugëve, kontrollin e automjeteve, portet duhet i marrin të huajt, atëherë dhe kryeministri duhet jetë i huaj. Është opinionet në faqen 4 dhe 5 të kësaj gazete. Serbia merr Shëngjinin. Është Okelio e shkrimit, nëpërmjet Kinës dhe me okejnë e Edi Ramës, serbët realizojnë pa luftë ëndrën për të dalë në Adriatik, në faqen 3 të gazetës Telegraf. Abuzimi me 15 milion dolar, prokuroria mbyll hetimet dhe dërkohë në gjykat dosjet e 24 zyrtarëve qendror dhe lokal në faqen 3. Skandali, terminali i Beratit, pavët qëndrime udhëtarësh, viktime pazareve të ministrit Edmond Agjinasto në faqen 2. Fituesit e maturës shtetërore, udhëzimi ja procedurat e pranimit dhe regjistrimit të fituesve të shpallur nga AKP-ja. Vullnet Skëndaj, arsimi po përpëlitet në kthetrat e politikës. Ministria e Arsimit ka publikuar dje procedurat e pranimit dhe të regjistrimit në ciklin e parë studime me kod plot në programet e studimeve jo universitare profesionale dhe në programet e integruara të studimeve të ciklit të dytë në institucionet publike të arsimit të lartë për vitin e ri akademik nga në faqen 9 dhe 16. Këshilli Europian, ultimatum Sajmir Tahirit. Respektoni kontratën kolektive të punojësve të policisë, ndryshe nuk ka bashkim Europian. Largimet nga puna dhe letra e plotë e sekretarit të përgjithshëm për policinë. Shkrimin e keni në faqen 7 të kësaj gazete. Në foton kryesore, ministri Tahiri gjatë një takimi me policinë. Kronika e ditës, bandat terrorizojnë dhe grabisin banesat në mesdit. Aksidentet, rrugët me shofer të pirë dhe pa patent në faqen 6 dhe 8. Sociale dhe aktualitet. Sot 70 vjetori shirimit të Beratit nga pushtuesit. Kristo Kauri, masakra në pyje katastrofë kombëtare. Naim Baluku, sigurimi vullnetar i emigrantëve në Itali.
faqen 14, 15, 17 dhe 21 të gazetës Telegraf. Nuk mungon sot suplementi mjeku në familie, shkenca franceze, 10 këshillat për të mos rënë kur në shtrat prej sëmundjeve. Kush goditet nga atakët kardiake, infarkti dhe shenjat që duhet të shqetësojnë në femrat. Ja që farë tregon fytyra për organet tonat të brëndshme, faqet, buza, mjekra, balli dhe vetullat. Problemet që kanë shtatzanit me binjak, kura për anemin, hipertensionin dhe kolitin. Nga faqja 18 dhe në faqja 20 gazetës Telegraf. Opinion dhe koment nga Mitro Qela, autocensur për Azem Ajdarin në faqen 11, nga Gron Kalaja në faqen 22, politika dhe dhuna në Loro Boric. To ishin titujt kryesor të kësaj gazete, pasqyra e shtypit vazhdon me gazetën Tirana Observer. Titulli madh i Tirana Observer, Berisha dhe Basha marrin në mbrojtje Fullanin, arrestimi e hakmarrje e Edi Ramës. Siç kryeministri thye në eshtjen për guvernatorin dhe akuzon në Ramën për akte staliniste në faqen 3 të Tirana Observer. Gjykata apelit shqyrton të hënën kërkesën për lirimin e Fullanit. Relatori çështjes Alaudin Malaj, kryetari gjykatës apelit në faqen 3. Blerja e godinave, prokuroria me raportin e kontrollit lart të shtetit, heton edhe tenderet e firmosur nga guvernatorin në faqen potre. Policia shpall në kërkim tifozin e Tiranës i goditi Refik Halilin. Në dhuna në Shkodër, jakush janë 13 të arestuarit. Detaje në faqen 20. Dosier New York Times, si Shqipëria arriti ta fuste Kinën në kombet e bashkuara në faqen 10 dhe 11. Para 40 vjetë, Shqipëria ishte në qendër të vëmendjes botërore, pasi kishte paraqitur rezolutën për pranimin e Republikës Popullore të Kinës në OKB. Krimi në familje, vret vëllam për aksionet e biznesit, nuk më linte të shisja lokali. Një 45 vjeçar ekzekutoi për vdekje me armëzjarri vëllain e tij për shkak të mosmarrveshjeve për aksionet e biznesit të tyre të përbashkët, një lokal dhe një servis në faqen 7. Gjirokastër, pedagogu rishfet me provimet e vjeshtes, arestohet në flagrancë. Pedagogu Hamid Ismailati, i cili jepte mësim në degën e infermeris, ka rëndje në prangat e policisë për akuzën shpërdorim detyre dhe korupcion pasiv në faqen 8. Ngjarja e pazakon në drejtori Alex Budës për leshet me mësuesin i ndajnë gjimnazistët në faqen 8 të Tirana Observer. Suplementi shëndeti, mjekësia me barna bimore, ja si të luftoni sëmundjet në shtëpi. Nga sëmundjet e zorve, stomakut, infekcioneve urinare dhe deri tek mëlçia, si të kuroni me mënyra natyrale. Mënyra e përgatitjes e çajrave dhe kujt ju ndalohen kurat bimore, shkrimin e keni në faqen 15 dhe në faqen 19 të gazetës Tirana Observer. Opinionet të kësaj gazete. Krizat financiare botërore dhe ndëryrja e shtetit nga Lavdosha Metaj në faqen 12 dhe 13. Nga The Economist, ribotohet shkrimi pambarësia e Skocisë, një tragedi për Londrën, revista prestigjioze britanike Economist, ja ka dedikuar numrin e saj më të fundit referendumit të Skocisë për pavarësinë që do të mbahet pas 5 ditësh në 18 shtator të këti muaj. Opinion nga Nuri Dragoj në faqen 13, 11 vjet burg për Kosovë. Këto pra janë dhe titujt kryesor të gazetës Tirana Observer, pasqyra jonë e shtypit vazhdon me gazetën Tema. Vjedhja e Thesarit, Berisha dhe Basha marrin në mbrojtje ish guvernatorin. Erion Braqe, Berisha nuk e ka hallin e Fullanit, ka si qëllim destabilizimin e vendit nga faqja 3 deri në faqen 5. Shkrimet të tjera të kësaj gazete. Raporti kontrollit lart të shtetit evidenton shkeljet e rënda të Ardian Fullanit në faqen 5. Bled Çuçi tani ta konsolidoi modelin fiskal në faqen 7 të gazetës Tema. Kshilli i lartë i drejtësisë dërgon në gjykatën kushtetuese ligjet për KLD-n dhe shkollën e magjistraturës në faqen 10. Opinionet të gazetës. Nga Panojat Barka në faqen 9, trimi i mirë pa shok shumë. Nga Filip Çakuli dhe kjo gazetë bëton shkrimin kur të vrasin së gjalli dhe të qajnë së vdekuri,
PD-ja kishte vrarë me kohë politikisht dhe moralisht Azemin, shkruan Filip Çakulli. Editoriali nuk mungon akmarja fullanit në faqen 8 nga Merobaze, në kryet gazetës, kur Bashkimi Evropian kthe sytë nga vetja në faqen 14, Refika Lidi u godit nga kryet tifozi i Tiranës në faqen 16, antena brenda familjes Sandri përgatitje për betejen e fullanit. E lëm këtu gazetën Tema për të vjuar mëtej me gazetën Zëri i Popullit. Gazeta Zëri i Popullit, Shkëlqim Cani, reformim të sistemit të taksimit të pasuris në vënd. Reforma teritoriale, Bled Çuçi, decentralizimi, mundësi të reja financiare për pushtetin lokal. Bashkim Fino, ligj financiar për pushtetin vendor, konsolidim i qeverisjes për qytetarët. Vjedhja në Bankën e Shqipërisë, ambasadori holandez, test për drejtsinë dhe pavarësinë e institucioneve. Ministri i Financave, stabiliteti financiar i sigurt, nuk varet nga një individ. Punësimi Edi Rama po rritet besimi shqiptarve te programi i qeverisë. Intervista Qato, seriozitet dhe dinjitet në rikthimin dhe kompensimin e pronës. Negociatat me Fondin Monetar Ndërkombëtar vijojnë për buxhetin dhe energjinë. Viti i ri mësimor, policia merr masa për sigurinë publike, shpallen procedurat e pranimit për studime jo universitare profesionale, shënim, një arsye fort për të reformuar drejtsinë, opinion nga Kristo Mërtiri në faqen 8 në vend të një letre pa zarf, nga Plum Meçani, shaka e hidhur e kupolës së drejtsisë në faqen po 8. Veteranët vazhdojnë të tregojnë tek speciali a 70 vjetorit, shëndetësi, kura popullore për gjendrën tiroide, ushqimi i dur kundër ftojes, perimeja trajtuese për diabetin, infeksionet urinare për andalimi dhe trajtimi, ushqimet që rrezikojnë prostatën dhe ato që e kurojnë, dy përbërës ilaç për astmën dhe artritin. Këto ishin titujt kryesor të gazetës Zëri i Popullit, ne do të kalojmë në publicitet, pastaj rikthehemi me të tjera gazeta që na kanë mbetur. Do të vijojmë tani me gazetën Integrimi, titulli kryesor i kësaj gazete, Ullëzimi, Ministri i Bujqësisë Edmond Panariti, kontroll të rrept pëlqyesinë e grurit, miellit dhe bukës. Agjencia Kombëtare e Ushqimit, takimi importuesit e miellit për të garantuar sigurinë e bukës sipas standardeve të bashkimit evropian në faqen 3 në foton kryesore Ministri i Bujqësisë. Në krye të kësaj gazete, Robert Bitri, festime Televizion Socialiste me integrim në 10 vjetor, modeli politikanit në krah të qytetarit. Intervista, flet deputeti Televizion Socialiste për integrim i qarku të fjerit në faqen 4 dhe 5. Tryeza e organizuar nga USAID, reforma territoriale kursen 6 miliard lek vetëm nga administrata që kthehen në investime në faqen 10. Editoriali prestigjozjes CNN, Shqipëria nga bastion komunist në krye të listës botërore turistike që duhet vizitohet në faqen 11. Partitë të kuptojnë që integrimi qëndron mbi interesat politike, intervista flet Ministja e Integrimit Evropian Klajda Gjosha në faqen 2. Ministja e Integrimit në një intervistë të dhënë i ka bërë thirrje opozitës të bashkangjitet komisioneve parlamentare dhe Këshillit Kombëtar të Integrimit dhe më pas ka dhënë argumentat e saj. Analiza, kur BE-ja i kthen syt ka vetvetja, nga Dajzi Sindelar i Europa e Lirë në faqen 7. Nga Gron Kalaja në faqen 6, futbolli, dhuna në Shkodër, askush nuk duhet të ketë fatur të zes. Këto ishin titujt kryesor të gazetës Integrimi, do të kalojmë pikërisht tek gazetat sportive. Gazeta Sport Express, titulli kryesor, video demaskon Halilin. Donatori Tiranës akuzoi tifozët Kuqe Blu, kryeministri Edi Rama, stadiumet jo më peng i barbarve. Pamjet filmike tregojnë momentin e gjerkosjes, u godit gabimisht nga një prej tifozëve Bardhë Blu me stol. Në faqen 5 të gazetës Sport Express. Sot jepet vendimi disiplinës,
Nga gjobat e majme të eksbritja në një kategori më poshtë, ja dënimet për sjellin e tifozerive. Një histori dhune prej 2011, ngjarjet më spikatura të rrajeve dënimeve në futbolin ton. Vllaznia dhe Tirana rrezikojnë deri në një vit pa tifoz. Në faqen 2 dhe 3 të gazetës Sport Express, në foto, tifozët e Tiranës në gjatë tollovisë në stadiumin Loro Boriqi. Vllaznia kërkoni falje, nuk i duhet dalë në kraj një grupi vagabondësh. Kampi Shkodran, policia si ndolli ngjarja 54 persona të ndaluar. Kuqe Blut u kërkojnë drejtuesve të Tiranës të paguajnë dëmin e madh shkaktuar në shkallët e stadiumit dhe dhomat e zhveshjes, nga faqja 4 deri në faqen 6. Tirana kërkon 3 pikët në tavolin. Ali Mehmeti, të shokuar, u pritëm si armiq. Kampi Bardheblu, kapiteni Bulku, dhuna nuk përfaqëson tifozerit. Bardheblut i drejtohen Federatës Shqiptare të Futbollit, duan fitoren afër fe, pasi Vllaznia dështoi në përmbushjen e detyrave si klub pritës në faqen 7. Partizani, Shpëtim Duro, ngujon të kuqt para duelit delikat me Kuksin. Treneri grumullon lojtarët për t'i pasur nën kontroll. Ja sa fitoi Partizani nga biletat e ndeshjes me Skënderbeun në faqen 8. Skënderbeu, ndalesa e parë, sjell zhgënjim tek tifozët në faqen 9. Flamurtari, Vlonjatët, Vllaznia nuk nënvlerësohet kurrë në faqen 10. Kategoria e parë, shtyhet kampionati, klubet probleme për gjithçka. Dje, ekipe si Butrinti dhe Dinamo janë detyruar të kthehen nga rruga, ende s'ka një datë kur do të luhet java e parë në faqen 12. Do të kthehemi tani tek shkrimet nga sporti në përbot. Rikthehet Seria A, Juventus i pret Udinezen, Allegri mjaft akuzuat. Tevez rikuperon, ndërsa Morata dhe Barzali e nisin nga stoli. Trajneri, kampionati është i vështirë në faqen 17 të Sport Express. Premier League, Manchester City sfidon Arsenalin në Londër, Pellegrini revansh për Superkupën. Kampionët në testin e vështirë kundër djemve të Vengerit, që vetëm një muaj më parë i mundën 3-0 në faqen 20. Spanjë, derbi ndezë Madridin, Carlo Ancelotti, Atletico i ashpër, futbolli nuk është për femra në faqen 18 dhe në faqen 19. Inter, Mazzari kundër Tabus San Siro, por pa tifoz, Gati, Palacio, Icardi në faqen 16. Milan, Van Ginkel, Mourinho më tha shkotek Milan, Torres, Gati nga minuta e parë në faqen 15 të gazetës Sport Express. Pas kësaj gazete, do të shkoj mëtej të gazeta Gol. Titulli kryesor, dhuna në Shkodër, Tirana kërkon 3 pikët në tavolin. Si pas klubit Bardheblu, Shkodranët nuk përmbushën përgjegjësit për zhvillimin e ndeshjes. Në foton kryesore, pikërisht përleshja e tifozave Bardheblu me forcat e policisë. Kapiteni i Tiranës, Bulku. Tirana dhe Shkodra nuk përfaqësohen me të tilla ngjarje. Një ditë pas ngjarjes së shëmtuar në stadiumin Loro Boriqi të Shkodrës, Ervin Bulku, kapiteni i Tiranës, protagonist në disa momente të ndeshjes të entes për të qetësuar tifozerin Bardheblu, ka treguar se gjithçka që ndodhi nuk ka as pak lidhje me tifozerin dhe aq më pak me qytetarin e dy qendrave të mëdha urbane. Zbulohet video, Halilin e goditën tifozët Bardheblu në Nokeleon prapa skena, do të lexoni këtë shkrim në faqen e parë të gazetës Gol. Klubi Vllaznia ka publikuar një video në cilën shihet momenti kur është goditur donatori i klubit Tirana Refik Halili, i cili ndodhen në tribunën e tifozëve Bardheblu për të qetësuar situatë. Sot mblidhet komisioni disiplinës, Vllaznia dhe Tirana rrezikojnë të luajnë pa tifoz. Këto pra ishin titujt kryesor të gazetës Gol, që gjithë faqen e parë ja kishte kushtuar pikërisht ndeshjes skandaloze në Loro Boriqi. Me këto tituj kemi mbyllur dhe pasqyrën e shtypit për ditën e sotme, do i rikthehemi asaj sërish. Tani do të shkojmë në studion e Radio Orës me Besmetanin. Besë, edhe një herë mirëmëngjes. Keni edhe një herë mirëmëngjes. Pas shtypit të ditës, besoj se ishin gjitha informacionet më të rëndësishme për ata që kanë studion, se ka edhe njerëz që punojnë sot për fat mirë ose për fat keq, fat mirë për ata që kanë. Ja ku janë dy. Po jo dy, se kemi Enon, Jenin, Çunat. Janë shumë. Ja ku janë disa. Të respektojmë pak se edhe këta i kemi pas kuintave. Keni di çfarë? Jemi duke kaluar një situatë në Thojnza.
në Thonjza, një situatë në Thonjza, sepse në Thonjza në fakt janë, po themu në Thonjza sepse në Thonjza janë shprehur edhe shkencëtarët që nuk është shumë shqetësim, nuk përbën shumë shqetësim në Thonjza. Pse? Sepse midis ditës së dieshme dhe ditës së sotme, një stuhi diellore i është afruar tokës. A prandaj ke pasur vallë? Dhe thua? A po siguri. Mirë, okej, okay, jo. Dipse se, zakonisht, mirë, nuk e di nëse ndikojnë në temperatura sui diellore, po e di që në valët... Nuk e fare, thjesht, dijonë diellin. Valët elektromagnetike tjera janë tepër të ndikushme. Dhe çfarë më bën të përshtypje është se neve faktikisht jemi duke përjetuar në një mënyrë apo një tjetër, sepse më shtëm pra midis të premtes dhe ditës së shtunë, që bie diçka këto orë të mëngjesit dhe orët e darkës, pra është një sui relativisht e fortë, e cila ka shpërthyer pra nga dielli më datë 10 shtator dhe është afruar tokës me një shpejtësi jashtëzakonisht shumë të madhe. Thuhet që është një shpërthim jashtëzakonisht shumë të madh dhe vetë stuhia diellore është jashtëzakonisht shumë e fuqishme. Mendohet që efektet e saj, efektet elektromagnetike, më shumë do të shfaqen pra tek satelitët dhe tek sistemet e telekomunikacionit satelitor. Pra nuk e di nëse ka ndikuar në të vërtetë edhe në aparaturat tona tipi celulari, në të folur, në komunikim, në probleme komunikime, dhe si këto, se zakonisht sui diellore janë të njohura për këto probleme. Kështu, shkencëtarët e Space Weather Prediction Center në Colorado kanë bërë me dijes se sipas ekspertëve nuk duhet të ketë shumë shqetësim në Thonjza për efektet e mundshme të kësaj suhije diellore mbi planetin tonë. Atmosfera toksore funksionon si mbulesë mbrojtëse, por ka mundësi gjithsesi që në orët e ardhshme të mund të verifikohen disa interferenca në komunikimet radio dhe satelitore. Kështu është thënë pra në njoftimin që kanë dhënë për shtyp. Përsa i përket këtij lajmi, e solla që më herë në mëngjes për të kuptuar që ndoshta nëse mund të keni ndonjë lloj problemi me aparaturat, është sepse ka një stuhi diellore e cila ka ardhur tashmë në tokë. Do të shkojmë tek Bleona. Meqenëse ishte tek Bleona. Të mori malli, se di se përmenda. Okej. Patjetër që për Bleona të flasim. Okej, në fakt Bleona vazhdon akoma me sa duket ti kthej përgjigje në një mënyrë apo një tjetër atyre të cilët kanë vjedhur solid. Dhe më sa bën radh par shumë gabim. Shumë. Nëse. Keli, dhe ti e mban mend situatën, ndoshta do ta përsëris shkurtimisht për ata. Bleona falenderoi institucion shtetërore se i dha një pasaport brenda ditës. Edhe kështu me shumë fat do të ishin gjithë ata të cilët do të kishin fatin e Bleonës në dy rastet, edhe në marrjen kaq shpejt një pasaporte, por edhe të vjedhës bijuterive. Qësi duket që në këtë fotografi që Bleona ka publikuar, ka nxjerr veshin e saj me një vath super të madh, që duket një ditë soli e çmuar, duket sikur i bën kashillëk edhe njerëzve të cilët i kanë vjedhur pra pikërisht solit e solit që i mungojnë tashmë në koleksionin e saj. Dhe ajo thotë që kam, domethënë me tag, me hashtag ka çuar këtë mesazh të gjithëve, hashtag message to all, I have more jewelry that you have ever imagined, thought. Edhe pastaj thot dhe një shkemi ju. Portugalisht? Po, kam më shumë bijuterira, ose gjërat atyra të floririt. Sa juve si au merë mëndja, dhe në fund fare i ka thënë dhe hajtë mirë pafshim me F.U. E pak lafem. F.U. do të thot for you. Po, for you. Kërë shë mesajji Bleonës, do me thonë. Gjithës e si e divës tashmë të njohër në gjitha kontinentet e mundshme. Të shkojmë tek... Në gjitha kontinentet e mundshme, në të aty, të atë mundshme nuk ka fansa. Edhe atje ka njërës. Po, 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 po. Kam të qërë gjumë, si pas. Okej. Të cilë shpike, por edhe praktike faktikisht, sepse deri diku duken çuditshme, por unë mendoj se janë shumë praktike. Për shembull, e ke parasysh ai momenti që neve kemi për shume jemi të lodhur, na ka rënë tensioni edhe fillojmë të frymim gjellët të nxehtë dhe akoma më shumë na ikin syt, çka kanë bërë? Kam parasysh. Sa bën kinezët, zakonisht kinezët i bëjnë këto gjëra. Kam bërë këtë shkopin, i cili kap makaronin, njëkohësisht ka dhe freskusën. Më kupton? Kjo është kurmi për tesës. E gjëja kreve, e gjëja më bastike. Qega kaq praktik sa unë në mendoj që aji që përdojë rizikon të martohet me shkopin. Nëse kjo është shumë interesante dhe shumë e bukur fakti se si kanë menduar se të ftopin makaronat në këtë rast. Do shikojmë një foto tjetër. Janë këto shapkat e gjyshes e cila mund të pengohet natën kur shkon për në tualet, por ja që shapkat kanë një dritë LED poshtë edhe ndriçojnë pjesën e poshtë për mos të rrëzuar apo penguar. Wow.
në vëndet të ndryshme. Të kalujem tek një tjetër fotografi. Ky është një stilo laps që ndoshta dikush edhe mund të aketë në gjep, për njëkosisht edhe USB. Pra, i ka të duja funksionë stilo laps në USB për ata cilët kanë shumë punë dhe marrin dhe fajla në përmjet kompjuterit. Po, shu ka, si kjo ka. Si ka, si e ka. Kjo tjetra për shumë, që mos ta kapësh me duar mishin. Se mos ta kapësh me duar që jonë për vdekje. Po pra, po ja, kanë krijuar një palë gishtë za plastike. Ja, për këtë s'jam dakord, për këtë protestoj dhe me të hajshë gjellët e astritit këtu në guzhinën tonë, mos ta kapësh me duar. Nuk quhet. Okej. Okay. Kanë shpikur një tjetër një litar qeni i cili në fakt për natën, sepse ka raste për shumë nga arsira ne nuk i dallojmë kafshët dhe mund të trëmbë. Mirë është një litar i cili në fakt është po fosforeshet ose me drita LED që është i ndezur pra gjatë natës, kështu që mund të dallosh një kafshë të lidhur diku. Të shikojmë një shpikë. Kanë shpikur për qenin dhe jo për burrat që bëjnë jetë natë. Shpikë një litar i atill. Pse ngjarme me qenin një burrë që bën jetë natë? Është një shprehje e famshme, mashkulli është si qeni, vazhdojmë te. Okej. Okay. Prandaj kuptova që e duan kaq shumë Maxin ton aty te Obori. Shkojmë te emra që më gjes. Kjo është një shpikje, është një Maxi te Obori është emri i qenit, ëh? Po, po. Se mos e ngatrojmë. Okej. Okay. Se kemi një qen që quhet Max këtu në orën e njëjtë. Është shumë i bukur. Do të shikojmë këtë shpikje, është një karrocë, pra për nëna që ndoshta në shumicën e rasteve mund të lodhen duke i shtyr karrocat. Kjo është po themi një karrocë me 4 rrota, por që hypen prindi vën një këmb ose personi që do ta shtyjë vën një këmb dhe me tjetrën lëviz dhe ecën më shpejt se normalisht sa të shtyjë një karrocë normalisht nuk lejohet nëpër rrugët e Shqipërisë kanë përshtypjen se pak e vështirë të ecësh me këtë shpejtësi nëpër rrugët tona ku rreziku është jashtëmasë shumë i madh. Kjo është një xhup, një fosforse për qenin që mos ta lagë qenin. Në ditët me shi, shumë interesante. Interesante dhe shumë e nevojshme. Shumë e nevojshme. Shiko tani domethën kulmin e varfërisë çfarë bëjnë njerëzit se më kupton, neve nuk është se kemi gjitha këto kushte, po ka dhe njerëz si ka. Realisht shiko, kanë shpikur një lloj tubi i cili lidhet me ajrin e makinës dhe kështu mund të shkojë ajri i freskët qenit në fytyrë. Më kupton që mos e prishë flokët. Kjo është një nga shpikjet e tjera praktike, sipas fotografi të publikuar në internet, po kjo është një tjetër zgjidhje e përdorshme aktualisht, është një lidhje midis qenit dhe celularit, kuti e gjem se çfarë bën qeni jot me të lehura etj. Si këto. Është i varur në qafë dhe me sa duket komunikon me qenin madje në ekranin e celularit del dog collar, kështu që marsi i telefonik i qenit. Një karrike në cilën poshtë të zotit qëndron macja për mos të mbajtur në prerë shumicën e rasteve dhe lëshojnë dashimet. Po pra, tani mund ti rezervosh disa foto të tjera për pjesën e arshme të komunikimit. Janë të fundit këto. Shpikët dhe ky qeni i vogël, keni nëse më lejon, është shumë interesante, domethënë këto janë gjithë shpikje që kanë përshtypje një pjesë e madhe nga këto tek neve nuk është se përdoren, por me sa duken në botën moderne për shkak të jetës me vrrull shumë të madh, ja ku e ka futur qenin, e ka varur si puna bebit dhe e ka marrë me vetëm. Këto ishin disa nga informacionet para se të shkojmë në parashikimin e Ke komplimenta për gjithë fotografitë me qen nga regjizorja, e cila kur ka shpikur kur ka njohur njerëzit rrethohet nga qen. Okej. Okay. Mirë, pra, atëherë kemi parashikimin e motit dhe kemi parashikimin e fatit, kemi po ashtu kursin e kemi evaluator. Ne kemi parashikimin e fatit. Patjetër. A e kemi çdo ditë javës parashikimin? Patjetër. A nuk e dija këtë, pse 7 ditë në 7 ditë fati punon njësoj. Në fakt ne do sjellim edhe parashikimin e motit se si është dhënë në BBC, në një gabim që është dhënë, po ndoshta do ta lidhim për të zbuluar aty ndonjë gjë nga emisioni i arsyeshëm. Pjesën tjetër. Po, në pjesën tjetër do të kemi. Po për momentin kemi rubrikat, pra që është parashikimi i ujeve, kemi kursin e këmbimit dhe kalendarin historik. Mrekulli. Atëherë, ndjekim rubrikat, pastaj rikthehemi sërish me gazetat. Më
13 shtator 1971, afro 1500 polic dhe roje burgu sulmuan burgu shtetëror të Atikës në shtetin New York për të shtypur një nga rebelimet më të mëdha të burgjeve në historinë amerikane. Nën pengjet dhe më shumë se 30 burgosur u vran nga plumbat e policisë gjatë sulmit. Rebelimi kishte shpërthyer më në shtator, kur një grup të burgosurish nuk pranoi të ndahej në grupe më të vegjël për të kryer punët e zakonshme të mëngjesit. Shqipëria largohet nga pakti i Varshavës në 13 shtator 1968. Më 14 maj 1955, Shqipëria, Bulgaria, Çekoslovakia, Gjermania Lindore, Hungaria, Polonia, Rumania dhe Bashkimi Sovjetik nënshkruan paktin e Varshavës me qëllim mbrojtjen reciproke të palëve nënshkruese të traktatit. Forcat ushtarake shqiptare nuk morën asnjëherë pjesë në manovrat organizuara në kuadrin e paktit të Varshavës. Nga viti 1960, Shqipëria nuk mori më pjesë në asnjë aktivitet ose mbledhje të paktit të Varshavës. Më 13 shtator 1985 vdiq Odise Paskali, skulptor shqiptar. Odise Paskali lindi në Përmet, studioi për letërsi dhe filozofi në Torino të Italisë, ku më pas vazhdoi studimet për histori arti në vitin 1927. Vite më vonë, në 1931-shin, krijoi shoqërinë Miqtë e Artit. Në periudhën 1932-1937, në disa qytete të Shqipërisë, u ngritën disa monumente skulpturore punime të autorit. Skulptori i popullit është i njohur për rreth 600 vepra në skulpturë. Kthehemi në tryezën e punës për të vënë re cilët janë titujt kryesor të gazetave. Do ta fillojmë pasqyrën e shtypit me gazetën në Shqip. Titulli i madh i kësaj gazete ndryshon taksa për banesat dhe trojet, llogaritja që nuk bëhet për sipërfaqen, por në bazë të vlerës së pasurisë së patundshme. Ministri i Financave zbulon detajet e paketës fiskale 2015 në tryezën për decentralizimin. Miliardat që do të administrojnë 61 bashki të reja. 6 miliard lekë, rreth 60 milion dollar, do të kursehen nga shkurtimi personelit e njësive vendore, ndërkohë që pritet të reformohet sistemi taksave vendore, sidomos ai i pasurisë në vend. Këtë ka bërë me dije Ministri i Financave Shkëlqim Cani në tryezën e organizuar për decentralizimin fiskal. Në faqen 6 dhe 7 do të mësoni më shumë detaje. Bie versioni i fulanit, supervjedhjen në thesarin e shtetit nuk e zbuloj banka, prokuroria pyet kontrolorët në faqen 3. Tre audituës të Bankës Shqipërisë, të cilët kishin filluar të kontrolonin thesarin e shtetit në vitin 2014, po uan dje në prokurori se nuk janë lejuar të futeshin në kasafort teksa kanë parë vetëm disa pasyra financiare të cilat ishin pa probleme. Mëtej, shkrime ikën shefi personelit në Bankën e Shqipërisë, nis vala e doreqeve. Gjoni, Elisabeta Gjoni, komandon në sekretarin e këshillit mbikëqyrës në faqen 4 të gazetës Shqip.
Berisha cakton kursin e Partisë Demokratike në mbrojtje të Ardian Fullanit, Lulzim Basha përsërit me tone më të zbutura liderin historik në faqen 2 të kësaj gazete. Sërish nga ekonomia, negociatat vështira me Fondin Monetar Ndërkombëtar, kësti në tetor, rishikohet buxheti vitit 2014. Fondi Monetar Ndërkombëtar mund të deklaroj përfundimet e negociatave me qeverinë shqiptare javën tjetër, ndërsa kësti i tretë do t'jepet në tetor. Këtë e ka bërë me dije sërish Ministri Financave Shkëlqim Cani, i cili sqaroi se Bordi Ekzekutiv i FMN-s mblidhet në muajin tetor për të vendosur për kështin e radhës në faqen 4. 5 ministra ende me mandat deputetit duhet ta lënë brenda muajit. 5 ministrat e kabinetit qeveritar, të cilët kanë ende mandat në deputet, janë Damian Gjiknuri, Sajmir Tahir, Ditmir Bushati, Shkëlqim Cani, si dhe ministrja më e re Ermonela Felaj, në faqen 5. Tiranë, shpërthim Tritoli në shtëpinë e ish futbolistit Skerdi Bejzade, në faqen 11. Kruj, vëllai vret vëllain për pronën, në qendër të Rrëshenit vritet një 18 vjeçar. Dy vrasje të tjera janë regjistruar në Shqipëri, përkatësisht në Kruj dhe Rrëshen, në një fshat Thumanës vllai ka vrarë me armë zjarri vllain për shkak një konflikti të pronësisë, ndërkohë në Rrëshen pas një sherri me stërime një 18 vjeçar ka mbetur i vrarë me thik. Autori sapo është kapur nga policia, besoj e keni ndjekur dhe me titrat e Ora News. Komente të gazetës Shqip. Përse nuk i shtrënjosi qeveria Berisha parcelat me kanabis nga Andrea Stefanin faqen 9. Nga Gjon Drea në të njëtën faqe, Fullani Iku tani është koha të mendojmë për bankën. Universitetet të martën shpallën fituesit listat paraprake me 16 shtator, dy avafat për të përfunduar regjistrimet në faqen 10. Nga Thoma Dhima do të lexoni shkrimin profesor Shabani Yn në faqen 21. Komuniteti, myslimanët po nxitet islamofobia në media dhe rrjetet sociale në faqen 10. Vllaznia dhe Tirana fajsojnë njëra tjetrën për dhunën, Superioria shpallet në kërkim tifozi që plagosi Refik Halilin. Një ditë pas ngjarjeve të dhunshme në stadiumin Loro Boriçi të qytetit Shkodrës, si klubi Vllaznia ashtu dhe Tirana kanë bërë debat në distancë rreth ngjarjeve të kësaj sfide. Të dyja kampet kanë dënuar dhunën, por kanë mbrojtur tifozërit përkatëse në faqen 22 të gazetës Shqip. Në krye të kësaj gazete, suplementi ndryshe, Këshilla, mënyrat për ta ruajtur gjatë nxirjen e plazhit në faqen 15, kuriozitete, zakonet më të çuditshme të tëpirit në botë në faqen 16 dhe histori, suedezi që tentoi të ndalte luftën e dytë botërore në faqen 18 dhe 19 të Shqipit. To ishin titujt e kësaj gazete, do të avjojmë pasyrën tonë të shtypit me gazetën Koha Jon. Fullani kërcënon në faqen 3 të kësaj gazete. Fatmir Ajdari duke vendosur dje lule në memorialin e Azema Ajdarit në foto e veja e herojt. Opinion nga Filip Çakuli kur të vrasin si gjalli dhe të qajnë së vdekuri në faqen 4. Editoriali gazetes në faqen 2, Andi Toma, Berisha dhe 700 milion lek abuzime. Koment, a do të ndahet gjykata nga krimi nga Spartak Gjela në faqen 2. Analiz nga Zef Shtjefni në faqen 11, këshillin mbikëqyrës si këshilli i ndrikullave. Intervista Nart Ndoka, bojkoti shërben Lul Bashës jo opozitës në faqen 6. Dosier, krimet shënjërzore ndaj klerit katolik shqiptar në faqen 14 dhe 15. Ulzimi, arsimi, procedurat e pranimit dhe të regjistrimit për vitin e ri akademik në faqen 20 gazetës Koha Jon. Nga shëndetësia, këshillat e mjekut si të ushqeni për të bërë një gjumë të qetë në faqen 21. Aktori Aleko Prodani duar trokitje deri në frymën e fundit nga Albana Çakshiri në faqen 16 të gazetës Koha Jon. Dhe Arktim, horoskopi dhe fjalkryqjet special të Koha Jon në faqen 18 dhe 19 të kësaj gazete. Pas këtyre titujve do të vijojmë tani me gazetën Shekulli. Huliganizmi 13 të arestuar. Policia prangos Alban Regjën, ultrasin Tirana si akuzohet se nxiti dhunën në Loro Boriçi. Shpallet në kërkim Maringlen Burrelli, tifozi i Tiranës i përgjaku Alilin në Shkodër. Ekipi kryeqytetas ndryshon version, presidentin e qelluan shkodranët, tifozët e kanë idhull,
në faqen 6 dhe 7 të kësaj gazete. Eurofame shtëpinë e re të fëmijëve Linda dhe Edi, reportazh fshati që po ndryshon nga ndërtimi i strehës për çiftin kryeministror dhe zaun e vogël. Dëshmitë e banorëve për fëmijësinë e re me Lindën dhe Edin. Kafet dhe bisedat me kryeministrin në fundjavë në faqen 12 dhe 13 gazetës Shekulli, në foto ngrehina e shtëpisë në fjalë në Surrel. Vjedhja e Thesarit, arrestimi i Fullanit, zgjohet Berisha, akmarrje e Ramës në faqen 10. Kruj, sherri për pronësinë e lokalit i merr jetën vëllait me 3 plumba në faqen 6. Kukës, krimi makabër në Kolosian, policia, burrat u zun për mustaqet në faqen 7. Opinion nga Agrona Libali në pritje të gjykatës kushtetuese të Kosovës në faqen 9 të gazetës Shekulli. Në kryet saj gazete, formulari, tatimet, nesër shpallet lista ja bizneset që do ju falen gjobat në faqen 11. Reforma territoriale, ndarja e re, parat ju ushtohen vendorve, majoranca, nis punën për decentralizimin e pushteteve, njësit vendore, përfitime nga ndarja e taksave vendore nga ato kombëtare. Çuçi garanton në mbështetjen ndërkombëtare në faqen 4 dhe 5. Matura shtetërore fituesit shpallet në 16 shtator si bëhet regjistrimi. Shpallën kriteret dhe procedurat e regjistrimit për studentët që fitojnë të drejtën e studimit në universitet. Kandidatët fitues do të bëjnë dy zgjedhje në momentin e regjistrimit, faqen 16 dhe 17 shekullit. Fatmir Vejsiu, drejtues, Tirana Jon, një histori suksesi në arsimin para universitar në faqen 18 të shekullit. Këto ishin titujt e gazetës Shekulli, mëtej vjojmë me gazetën Shqiptare. Hyrja në universitet, Ministria e Arsimit dhe Sporteve, si do të bëhet regjistrimi. Ullëzimi, Ministria e Arsimit, procedurat dhe afatet për maturantët. 45.000 konkurent fituesit më 16 shtator, hapat për vijimin e garës për një preferencë më të lartë në fazën e dytë. Afati regjistrimit deri më 22 shtator. Shkrimi në kej në faqen 14 të gazetës Shqiptare. Në kryet gazetes, komuniteti musliman poritet islamofobia. Urrejtja cënon harmonin. Mëtej, Rama Basha, replika për sheshin nën Tereza, ku do të pritet papa në faqen 2 dhe 3 të gazetes shqiptare. Opinioni ditës firmoset nga Ahmet Shjari, ky është kampionati më i bukur në faqen 24. Nga Grida Duma në faqen 25 do të lexoni shkrimin negativiteti dhe demokracia e fasadës. Berisha, aresti i Fullanit, akt stalinist, Ruçi ta shkarkojnë. Kontrolli lart i shtetit, abuzim edhe me rikonstruksionet në faqen 4 dhe 5. Lista e plot, kush rrezikon licencën, ja kreditet për 1921 farmacist në faqen 10 dhe 11. Darka e Saintes, Kiço Londo, më erdhi të përshtyj televizorin kur pash një emision ordiner në faqen 12 dhe 13. Konflikt për pronat vret vëllain dhe vet dorzohet, kruj sherri për ndarjen e bizneseve në faqen 23. Faji i Tiranës, dhuna, policia identifikon gurin që goditi Refik Halilin në faqen 9. Lekët e dasmës, Erion Velia i ajep jetimve, Ardian Fullani vizit në bibliotekën e Burgut. Jona e Big Brother 7, unaz me diamante, fansi më kërkon fejes. Janë këto titujt kryesor të suplementit të çdo të shtune Bluetooth. Gjemi Sheu, largohem nga televizionit derisa të bëhem sërish nën, do nise me pushime me mikeshën time Arbana Osmani. Eduard Selami vendos unaz fejese. Aida Shtino, vendimin e gjykatës për divorcin time mora vesh nga gazetat, besoj në dashuri. Në fotot kryesore të gazetës, ministri Veliaj me bashkëshorten e tij Ajola Xhoxha, në ditën e tyre të dasmës, Gjemi Sheu dhe Jona e Big Brother 7. Do t'a lëmë edhe gazetën shqiptare për të vjuar mëtej me gazetën Mapo, e cila vjen si çdo të shtunë në variantin weekend. Dilemat e Lulzim Bashës për Partin Demokratike të Re. Demokratët mes shkuarës dhe të ardhmes, teksa bëjnë gati për kuvendin e 27 shtatorit, si do të përfaqësohen në Këshillin Kombëtar, në kryesi dhe leadershipin e lartë të gjitha rrymat brenda Partisë Demokratike, ambicjet e palëve dhe pikpyetjet për PD-n e së nesërmes.
Në foton kryesore, dy ish kryetarët e partisë, Eduard Selami, Sali Berisha, dhe kryetari aktual Lulzim Basha, teksa shkojnë për omazhin lapitarin e Azem Ajdarit. Në krye të gazetës, debati, Blendi Fevziu, zyrtarët më të lartë të shtetit i kërkuan Fullanit të mos jepte doreqin. Moderatori emisionit Opinion në rëfen arsyet që fshien pas arestimit. Garantët e shtetit shqiptar i kërkuan të mos e fuste vendin në kolaps në faqen 11. Nga kronika, vret vëllan dhe rëfet në policin, nuk më la të shisja lokalin. Petrit Marku vrau mëngjesin e djeshën vëllan e ti pas një konflikti pronsie. Pas krimit që ndodhi në biznesin e vlezërve Marku, i dyshuar i si autor i krimit është vendorzuar në polici ku tregoi dhe motivin e vrasjes në faqen 6. Nuk mungojnë sot në mapë o weekend rubrikat e përjafshme, kontrapedal nga Vladimir Myrtezaj, recensa nga Jojo Mojes, dhe ese nga Mojkom Zeqo. Shkrime të tjerat gazetës. Intervista e javës, Ervin Saljani, majoranca nën veprimin inkuizicional të Lloyd Ngjela Brau. Ky e ka dhënë intervistën vetëm për të torturuar mua sot. Demokracia për këtë majorancë ka përfunduar në verbin në faqen 10 të gazetës. Ervini, sigur të flasi më thjesht, mirë do i bënte vetes. Mapo Libri ish nxënësi zbërthen në kasafortën e Luk Kaçajt. Loro Sata sjell për herë të parë në një libër kujtimet e panjohura të profesorit të tij Luk Kaçaj. Historia e fratit që përfundoi konservatorin në Moskë dhe u bë një ndër tenorët më të njohur në Shqipëri. Faqen 18 dhe 19 gazetës MAP. Reportazhi i CNN-it Bloku, lagja që zbon të kaluarën diktatoriale duke kërcyer transformimi i jashtëzakonshëm nga kështjella e qetë e elitës komuniste në zonën e Qefit në faqen 15. Intervista ide, Parit Teferiçi, këtë vend mund të shkatrojmë me forcat tona. Pak gjëra dini për Parit Teferiçin, por dini shumë për yllka të skenës e ekranit, për reptil të ngrirë në formalinën e politikës, për oflorin të dal nga gjyryku i Kovaçanës media së re dhe të vjetër në faqen 24 dhe në faqen 25. Editoriali për sot firmoset nga drejtori gazetës Artur Zhej, Fullanon Mania në faqen 3. Pyetësori, Laura Vorpsi, një libër për mua është një takimi lirë në faqen 7. Dhe reportaj, Peligrinaj Arbëresh nga Nerit Anceka në faqen 26 të gazetës Mapo Weekend. Do i lëm dhe tituit e kësaj gazete për të vijuar mëtej me gazetën Telegraf. Nuk është faj shqiptarve kur politika zjedh njërës si Fullani. Analiz nga profesor Alqin Aqillari dhe Vladimir Mici. Le të shohim se çfarë thon profesorët. Të mos mbi vlerësohen të huajt se ata vinë për të rrjepur ndonjë gjë dhe ikin. Shqiprin do e bëjnë shqiptarët. FMN-ja është bashkëhartuesja rregullores dhe ligjit për bankat. Këshillat, rrisni çmimin e energjisë, taksat dhe shkurtoni vendet e punës janë alfa ekonomisë dhe këto i di dhe Bufi. Nëse do eci me logjikën se doganat, hatimet, projektet e rrugëve, kontrollin e automjeteve, portet duhet i marrin të huajt, atëherë dhe kryeministri duhet jetë i huaj. Faqen 4 dhe 5 do të lexoni opinionet e këtyre dy profesorëve të ekonomisë. Nëpërmjet Kinës dhe me okejin e Edi Ramës, serbët realizojnë pa luftë ëndrrën për të dalë në Adriatik. Serbia merr shëngjinin në Stokelio e shkrimit në faqen 3. Abuzimi me 15 milion dollar, prokuroria mbyll hetimet dhe dërgon në gjykat dosjet e 24 zyrtarëve qendror dhe lokal në faqen 3. Skandali, terminali Beratit pa vëçëndrime udhëtarësh në faqen 2. Fituesit e maturës shtetërore, ullëzimi ja procedurat e pranimit dhe regjistrimit të fituesve të shpalur nga Agjencia Kombëtare e Provimeve. Vullnet Skëndaj, arsimi po përpëlitet në kthetrat e politikës, në faqen 9 dhe 16 gazetës Telegraf. Këshilli Europian, ultimatum Sajmir Tahirit, respektoni kontratën kolektive të punojësve të policisë, ndryshe nuk ka bëhe. Largimet nga puna dhe letra e plotë e sekretarit të përgjithshëm për policinë në faqen 7 gazetës Telegraf, në foton kryesore, ministri Sajmir Tahiri gjatë një takimi fjalim me oficer dhe policë. Kronika e ditës, banda terrorizojnë dhe grabisin banesat në mesdit. Aksidentet, rrugët me shofer të pirë dhe papatent, në faqen 6 dhe 8 të Telegrafit.
sociale dhe aktualitet. Sot 70 vjetor i shirimit të Beratit nga pushtuesit. Kristo Kauri, masakra në Pyje, katastrofë kombëtare. Naim Balluku, sigurimi vullnetar i emigrantëve në Itali, shkrimet i lexoni në faqen 14, 15, 17 dhe 21. Suplementi mjeku në familje nga faqja 18 deri në faqen 20. Shkenca franceze ja 10 këshillat për të mos rënë kur në shtrat prej sëmundjeve. Kush goditet nga atakët kardiake, infarkti dhe shenjat që duhet të shqetësojnë femrat. Ja çfarë tregon fytyra për organet tona të brendshme, faqet, buza, mjekra, balli dhe vetullat. Problemet që kanë shtatzanit me binjak, kura për anemin, hipertensionin dhe kolitin. Opinion dhe koment nga Mitro Qela, autocensur për Azem Ajdarin, faqen 11. Politika dhe dhuna në Loro Boriqi nga Gron Kalaja në faqen 22. Mëtej do të shkojmë te Gazeta Tirana Observer. Berisha dhe Basha marrin në mbrojtje fullanin arrestimi akmarje e Ramës. Ish kryeministri thyen në heshtjen për guvernatorin dhe akuzon Edi Ramën për akte staliniste në faqen 3 të gazetës Tirana Observer. Gjykata apelit shqyrton të hënën kërkesën për lirimin e Erdian Fullanit, relatori çështjes së kryetari gjykatës Alaudin Malaj në faqen 3. Në të njëjtën faqe, blerja e godinave, prokuroria me raportin e kontrollit lartë të shtetit e ton edhe tenderet e firmosur nga guvernatori. Shkrimet tjera të gazetës. Dhuna në Shkodër, ja kush janë 13 të arrestuarit. Policia shpall në kërkim tifozin e Tiranës i goditje Refik Alilin. Policia e shtetit ka zbardhur emrat e të arrestuarve të ngjarjes së rënë në Shkodër, ku tifozët e Tiranës dhe Vllaznisë u përleshën me njëri tjetrin. Ndërkohë, nga strukturat e policisë u bë shpallja në kërkim të shtetasit Maringlin Burrelin, 22 vjeç, banues në Tiranë, i cili sipas policisë ka goditur Refik Alilin. Dosier, New York Times, si Shqipëria arriti ta fuste Kinën në Kombet e Bashkuara, në faqen 10 dhe 11. Nga kronika, krimi në familje vret vëllam për aksionet e biznesit, nuk më lindet të shisja lokalin. Një 45-vjeçar ekzekutoi për vdekje me armë zjarri të vëllan e tij për shkak të mos marrëveshjeve për aksionet e biznesit të tyre të përbashkët në faqen 7 të Tirana Observer. Gjirokastër, pedagogu rishfet me provimet e vjeshtës arrestohet në flagrancë, bëhet fjalë për një pedagog i cili jepte mësim në degën e infermierisë në faqen 8. Ngjarja e pazakon në drejtori Alex Budës për leshet me mësuesin i ndajnë gjimnazistët në faqen 8. Fituesit më 16 shtator, universitetet udhëzimi jasi të regjistroheni për vitin e ri akademik në faqen 6. Suplementi shëndeti, mjekësia me barna bimore, jasi të luftoni smundjet në shtëpi. Nga sëmundjet e zorve, stomakut, infeksioneve urinare dhe deri tek mëlçia, si t'i kuroni me mënyra natyrale. Mënyra e përgatitjes së çajrave dhe kujt ju ndalohen kurat bimore. Shkrimin e keni nga faqja 15 deri në faqen 19 të gazetës Tirana Observer. Opinione të gazetës. Krizat financiare botërore dhe ndëryrja e shtetit nga Lavdosha Metaj në faqen 12 deri në faqen 13. Nga The Economist, ribotohet shkrimi pavarësia e Skocisë, një tragedi për Londrën. Revista prestigjioze britanike ja ka dedikuar numrin e saj më të fundit referendumit të Skocisë për pavarësisë, për pavarësinë i cili do të mbahet ditën e njëjtë në 18 shtator. Në faqen 9 lexoni këtë shkrim. 11 vjet burg për Kosovën nga Nuri Dragoj në faqen 13 të gazetës Tirana Observer. Do ta lëm gazetën Tirana Observer për të shkuar më tej me gazetën Tema. Titulli kryesor i kësaj gazete: Vjedhja e Thesarit, Berisha dhe Basha marrin në mbrojtje ish guvernatorin. Erion Braçe, Berisha nuk ka hallin e fullanit, ka si qëllim destabilizimin e vendit. Nga faqja 3 dhe në faqen 5 të gazetës Tema. Raporti i kontrollit lartë të shtetit evidenton shkeljet e rënda të Ardian Fullanit në faqen 5. Bled Çuçi tani të konsolidoi modelin fiskal. Ndarja administrative territoriale është vetëm fillimi i një procesi që ne do synojmë një model modern të qeverisjes vendore, thot ministri i pushtetit vendor. Një mënyrë partneriteti mes qeverisjes vendore dhe qendrore. Duhet konsolidojmë modelin fiskal, reforma do të fuqizojë qeverisjen vendore.
Kështu pra shprehur ministri i shtetit për çështjet vendore, Bled Çuçi, në faqen 7. Këshilli i lartë i drejtësisë dërgon në gjykatën kushtetuese ligjet për KLD-n dhe shkollën e magjistraturës në faqen 10. Komentet gazetës, trimi i mirë pa shok shumë nga Panajot Barka në faqen 9, në faqen 8 dhe në faqen 9 nga Filip Çakuli, kur të vrasin së gjalli dhe të qajnë të vdekur. Në kryet gazetës, editoriali Hakmarja e Fullanit në faqen 8, kur Bashkimi Evropian kthehet syt nga vetja në faqen 14, Refika Lidiu godit nga krye tifozi i Tiranës në faqen 16 të gazetës Tema. Do të shkojmë tani tek gazeta Zëri i Popullit. Titulli kryesor i kësaj gazete, Shkëlqim Cani, reformim të sistemit të taksimit të pasurisë në vend. Reforma territoriale, Bled Çuçi, decentralizimi, mundësi të reja financiare për pushtetin lokal. Bashkim Fino, ligj financiar për pushtetin vendor, konsolidimi qeverisjes për qytetarët. Vjedhja në Bankën e Shqipërisë, ambasadori holandez test për drejtsinë dhe pavarësinë e institucioneve. Ministri i Financave, stabiliteti financiar i sigurt nuk varet nga një individ. Intervista, qato, seriozitet dhe dinjitet në rikthimin dhe kompensimin e pronave. Negociatat me Fondin Monetar Ndërkombëtar vijojnë për buxhetin dhe energjinë. Viti i ri mësimor, policia merr masa për sigurinë publike. Shpallen procedurat e pranimit për studime jo universitare profesionale dhe shënim një arsye fort për të reformuar drejtsinë. Opinion nga Kristo Mërtiri në faqen 8 në vend të një letre pa zarf. Dhe në një të faqen nga Plum Meçani, shaka e hidhur e kupolës së drejtsisë. Nuk kanë të mbaruar tregimet e veteranëve për luftën e dytë botërore. Gjithashtu kemi një tregim nga Fasli Haliti në faqen 11 me titullin Domenico. Shëndetësi, kura popullore për gjendrën tiroide, ushqimi i durur kundër ftojës. Perimia trajtuese për diabetin, infeksionet urinare për andalimin dhe trajtimi. Ushqimet që rrezikojnë prostatën dhe ato që e kurojnë, dy përbërës ilaç për astmën dhe artrit. Këto ishin titujt kryesor të Zërit Popullit, ne do të kalojmë në publicitet dhe më pas do të vijojmë pasqyrën e shtypit me gazetat që na kanë mbetur. Rikthehemi sërish tek gazetat në tryezën e punës, do të vijoj me gazetën Integrimi. Ullëzimi, ministri i bujqësisë Edmond Panariti, kontroll të rrept për cilësinë e grurit, miellit dhe bukës. Agjencia Kombëtare e Ushqimeve, takime importuesit e miellit për të garantuar sigurinë e bukës sipas standardeve të Bashkimit Evropian. Foton kryesore është ministri i bujqësisë Panariti. Intervista, flet deputeti Lëvizjes Socialiste për Integrim për qarkun e fjerit, Robert Bitri, festimet e LSI-s në 10 vjetor, modeli politikanit në krahët qytetarit, faqen 4 dhe 5. Partit të kuptojnë që integrimi qëndron mbi interesat politike, flet Ministria Integrimit Europian, Klajda Gjosha, në faqen 2. Tryeza organizuar nga USAID, reforma territoriale kursen 6 miliard lek vetëm nga administrata që kthehen në investime në faqen 10. Editoriali prestigjozes CNN, Shqipëria nga bastion komunist në kryet e listës botërore turistike që duhet vizitohet në faqen 11 gazetës Integrimi. Analiza, kur Bashkimi Evropian i kthen syt ka vetvetja nga Daisy Sindelar i Europa e Lirë në faqen 7. Nga Gron Kalaja, në faqen 6, futbolli, dhuna në Shkodër, askush nuk e do këtë faturë të zezë. To ishin titujt kryesor të gazetës Integrimi, do të vijoj mëtej me gazetat sportive. Gazeta Sport Express ka për titull të madhë, video demaskon Refika Lilin, pamet filmike tregojnë momentin e gjakosjes, u godit gabimisht nga një prej tifozve Bardhe Blu me stol në faqen 5. Donatori i Tiranës akuzoi tifozët Kuqe Blu, kryeministri Edi Rama, stadiumet jo më pengi barbarve.
Vllaznia dhe Tirana rezikojnë deri në një vit pa tifozë nga gjobat e majme tek zbritja në një kategori më poshtë ja dënimet për sjelljen e tifozërive. Një histori dhune prej 2011-s, ngjarjet më të spikatura në të rajeve dhe dënimeve në futbollin ton. Sot pritet vendimi i Komisionit Disiplinës, në foto është pikërisht një moment nga Tolovia në stadiumin Gloro Boriqi. Në krye të gazetës Sport Express, Vllaznia kërkoni falje, nuk i duhet dalë në kraj një grupi vagabondësh, kampi Shkodran, policia si ndolli ngjarja 54 persona të ndaluar. Kuqeblu të kërkojnë drejtuesve të Tiranës të paguajnë dëmin e madh të shkaktuar në shkallët e stadiumit dhe dhomat e zhveshjes nga faqja 4 deri në faqen 6. Tirana kërkon 3 pikët në tavolinë, Ali Mehmeti të shokuar u pritëm si armiq. Kampi Bardeblu, kapiteni Ervin Bulku, dhuna nuk përfaqëson tifozërit. Bardeblut i drejtohen Federatës Shqiptare të Futbollit, duan fitoren afër fe, pasi Vllaznia dështoi në përmbushjen e detyrave si klub pritës në faqen 7 të gazetës Sport Express. Shkrimet të tjera të saj gazete. Partizani shpëtim duro ngujon të kuqt para duelit delikat me Kuksin. Trajneri grumudon lojtarët për t'i pasur nën kontroll, ja sa fitoi Partizani nga biletat e ndeshjes me Skënderbeu në faqen 8. Skënderbeu, ndalesa e parë, sjell zgënjim tek tifozët në faqen 9. Flamurtari, Vlonjatët, Vllaznia nuk nënvlerësohet kur në faqen 10. Kategoria e parë shtyhet kampionati, klubet probleme për gjithçka. Dje ekipe si Butrinti dhe Dinamo janë detyruar të kthehen nga rruga, ende nuk ka një datë se kur do të luhet java e parë. Në faqen 12 të gazetës Sport Express. Shkrime të tjera nga sporti europian. Rikthehet Seria A, Juventusi pret Udinezen, Allegri mjaft akuzuat. Tevez rikuperon, ndërsa Morata dhe Barzali e nisin nga stoli. Trajneri, kampionati është i vështirë në faqen 17. Premier League, Manchester City sfidon Arsenalin në Londër, Pellegrini revansh për Superkupën. Kampionët në testin e vështirë kundër djemve të Vengerit që vetëm një muaj më parë mundën 3-0 në faqen 20. Në Spanjë, derbi ndez Madridin, Carlo Ancelotti, Atletico e ashpër, futbolli nuk është për femra, nga faqja 18 dhe në faqja 19. Inter, Mazzari, kundër tabus San Siro, por patifoz, Gati, Palacio, Icardi, në faqja 16. Milan, Van Gingel, Mourinho më tha, shkotek Milani, Torres, Gati nga minuta e parë, në faqja 15. To ishin titujt kryesor të gazetës Sport Express, do të vjojmë pasyrën e shtypit me gazetën sportive Gol. Dhuna në Shkodër, Tirana kërkon 3 pikët në tavolinë. Sipas klubit Bardeblu, Shkodranët nuk përmbushën përgjegjësitë për zhvillimin e ndeshjes. Në foto, një moment i përplasjes së tifozërisë kryeqytetase me forcat speciale në Gloro Boriqi. Flet kapiteni i Tiranës, Ervin Bulku, Tirana dhe Shkodra nuk përfaqësohen me të tilla ngjarje. Sot mblidhet Komisioni Disiplinës, Vllaznia dhe Tirana rrezikojnë të luajnë pa tifozë. Prapa skena, zbulohet video, Halilin e goditën tifozët Bardeblu. Këto ishin dhe titujt kryesor të gazetës Gol dhe së bashku me këtë gazetë kemi përfunduar pasyrën e shtypit për sot. Vjojmë në studion e Radio Orës me kolegun Besmir Metani për të mësuar cilat janë të rejat e tjera të ti. Po Bes. Po kili jam këtu në fakt, ne kemi qeshur me të madhe me një video shumë interesante. Para se të fillosh ti të qeshur me të madhe bashkë me mua, a i ke gazetat dhe ti atje? Po i gjej kulaj. Ma hap një qik gazetën ma, po? Vete një moment, lutëm. Se PD-ja ka një në ngjitje që quhet Ervin Saljani dhe ka dhënë një intervistë sot, të cilën unë nuk ja lexoj dot titullin dhe nën titullin për vetë. Doja ta provoje ti. Okej, një sekond, lutem. Nëse mund ta realizoje dot ta detajlizoje pa gabime, unë nuk e di pse më ngjit në mendje që kjo e ka bërë me kast që të gabojmë ne. Vetëm një moment sapo të hapet gazeta. Domethënë, kjo është në faqet e parë apo jo? Faqe e parë tek intervista e javës dhe jam shumë kurioz. Intervista ide?
Ah, jo, po, Ervin Saljani, mazhurancën në veprim, inkuizicional të llojit Gjela Brau. Jepi në titullin poshtë, lexon dot. Demokracia për këtë mazhurancë ka përfunduar në verbim, inkuizicional prokurorial. Verbin. Ah, jo. Verbin, jo verbim. Verbin. Në verbin, okay. Nga që kam hap në format shpejt, do të hap të plot atëre, një sekond ta lexoj. Apo ta lexoj kështu. Jo, ashtu lexoj, se unë i kam inkuizicional prokurorial të dy Spartakëve ose të dyshës së paqjasën Gjela Brau. Dama, po, dama, u përqendrove ta lexoje. Po jo, e kam shumë shumë vogël si tekst faktikisht. Jo, jo, po verbi inkuizicional dhe prokurorial, domun këtë nuk do iki pastaj tek studio monitorim, do shoh si e ka lexuar bashkimi. Okej. Okay. Mirë, jo, po në fakt nëse e ka bërë me kasit, gabojmë ne edhe të bëjnë shaka të tjerë, domun. Sa të jemi në studio re. Mira është, që të flasim shqip, domun. Flasim shqip. Me që është yllë në ngjitje kësha fjalë. Tani po, më tej. Dhe me që se janë për popullin. Të shkojmë më tej, shkojmë pak tek video jonë. E di çfarë ka ndodhur, më kujtua hapësira një ndër rubrikat e reja që ne do të kemi në programin e ri. Edhe thash po ja tregoj Kelit si surprizë. In fakt kjo është në BBC, ne do të kemi shumë herë më të bukur. Nuk diskutohet. Tani kjo mania jonë, gigando mania jonë. Jo, jo. Ne do kemi në stilin tonë më të bukur, nuk thash ose më të bukur se BBC-a. Keli, dëgjoj, shiko sa i madh është ky personi që prezanton në motin, sepse në një moment harron me shesh. Nuk e ke patur parasysh formatin e BBC News etj. Ti japi pak play se duhet jetë me audio, shpresoj ta dëgjosh, se do ndihmoj dhe Eno, kështu do ecim me 1 2 3 play. Okej. We'll leave you with a look at the weather, I think. Let's get the latest details from Thomas Schaffernacker. Yeah, Tommy. Yeah, it looks pretty misty and murky there in Edinburgh. Thank you, gallery. Oh, no. Oh, dear. Yeah, here's the weekend headline. So, staying dry and sunny. Where the sun comes out, obviously, where it doesn't, it's going to stay gloomy. This is where we've got the cloud across northern parts of Midlands, Northern England into Wales. Originale, arron për një moment Edimburgun, pra kryeqendrën e Skocisë, edhe ja kujtoi në kufje. E nista thot, po nuk e thot. E nista thot edhe marshkasat e nga ngjarja më të fundme, nëse do të mbahet një referendum shumë i rëndësishëm për ndarjen e Skocisë nga Britania. Ditën e njëjtë, 18 shtator. Dhe Tony, apo Tomi, se ka emrin. Tomi. Bëri këtë gabimin, po faktikisht e kujtoi edhe në kufje, po vetë sa duket pastaj nuk e mban mend. Shumë originale dhe shumë interesante në fakt kjo video. Atëherë, ne po themi në mënyrën angleze të bërit, ëh, siç programin ditë re do jetë një personazh shumë interesant që do ta prezantoj motin. Është një personazh që ka shkaktuar gjithmonë hilaritet, po themi në media, domethënë është një personazh i pazakont, fal talentit të tij dhe që ka pranuar të na jap parashikimin e motit. Nuk do ta zbuloj emrin, megjithëse ndonjë edhe e ka mësuar. Dhe të shohim se si do sillet ai me parashikime. E bën për herë të parë, e ka me frikë, por unë i kam thënë që ti do e dalësh. Dhe këtu brenda në ora ka paragjykime për të, thuhet që jo po se bën dot, jo po pse ka ardhur ai, jo po kështu, jo po ashtu, por ne e kemi si visarin e programit, domethënë do ta prezantojmë në formatin ditë re. Ti e ke parasysh për këtë? E kam parasysh, po patjetër e kam parasysh, mendoj se është shumë interesante për mëngjes. Gjithsesi, Keli, moti është një pjesë shumë e bukur në fakt dhe është servuar në mënyrë ndryshme, më kujton që gjërat e tilla kanë ndodhur edhe këtu tek neve. Për shkak kanë pas njerëz për shkak gjatë prezantimit të motit, me atë antenën e famshme që për prezantimin në tabel, mund të ketë rënë antena edhe ka ngelur. Antena nuk ka rënë, po jo rëmbeu fetziu. Okej. Ti je në qartë. Në rregull. Antenën e ka privatizuar Fevziu. Doja të dilja unë në Ora News një herë me antenë, nuk më lejuan. Tanë kjo është brendi Fevziu. Po e ka regjistruar, marketi i ndikuar, ëh. Antena e Fevziu janë në njëta gjë. Okej. Inkuizicioni dhe Saljanisi janë në njëta gjë, domethënë janë ca gjëra që bëjnë brend në media. Okej, pastaj kanë raste nga ato ku për shembull flet për Azin dhe Dora është në Skoci. Këtë është shumë interesante. Ka ndonjë problem. Do ta shikojmë në
në prezantimin e motit që besoj se do ishte gjë më burg kjo në emisionin e ri. Të shkojmë një tjetër informacion në një festival të mbajtur në Japoni, njerëzit kanë provuar se si është të qëndrosh në arkivol kur je gjallë. Fal, lutem, po pse? Ka për qef. Faktikisht japonezët sigur e djegin trupin? Janë të gjallë dhe futen në arkivol, jo gjithë të djegin. Dhe futen në arkivol të gjallë. Po të gjallë. Në Japoni pra të varosh në arkivol është një çështje për të celebruar. Shakatsu Festa është një festival... Shakata, mam. Shakatsu Festa është një festival nacional e njohur i cili të rreqë rreth 5.000 vizitorë në vit. Sa? Event 5.000. 5.000 për të futë në arkivol. Po. Eventi ka 50 firma arkivolësh, të cilët zgjidhen nga vizituesit për treguar dhe firmën më të mirë të arkivoleve në qytet. Termi shukatsu, që më sipër është shakatsu, do të thotë të përgatitesh për fundin. Njerëzit që vijnë aty provojnë komoditetin e arkivoleve dhe vlerësojnë se sa të mirë janë. Dhe këto sa të çmendur janë. Pas njerëzit futen në arkivol, aty mbyllet dollapi për të përjetuar këtë eksperiencë deri në fund. Ai mbyllin kapakun. Po. Edhe pyetja është do ta provojnë gjëta të tillë? Kush unë jo, largo zot. Po pse më çka? Jo. Më ron ideja, jo më të futem atje brenda. Po çka më keli? Jo. Kaç frikë? Nuk është çështje frike, më krijon një lloj bezdije domethënë. Edhe në fund fare të frikë, më mund të kem. Shikoj një foto më nga afër që ta kuptosh se si. Wow. Po, mbasi bëjnë këtë provën e arkivolit, bëjnë dhe provën e drekës të shqupi. Të shqupi? Të shqupi? U të shqupi, fal, ishte lapsus, tek e restorantit. Okej. Okej. Shiko si duket dhe zonja. Kuku. Duket shkëmpyshëm, nuk kam. Është gjallë zonja. Po, më kujton atë orën që del ajo. Ai bufi kuku. Normale. Gjithsesi. Okej, ky ishte një tjetër lajm, këto gjërat e neve nuk ndodhin, patjetër ne madje kur kalojmë zakonisht afër këtyre vendeve kështu kthejmë kokën. Që mos të shikojmë, që mos ndjeli në një gjë për keqë. Të ikim nga Japonia, të shkojmë sërisht në një vënd tjetër. Jemi tek një vajzë nga Kina, komshi, me jo van bregun, për të thoja pak më parë për çështjen e trurit. Shumë interesante në fakt se si shumë njerës nuk e pas kanë trurin e vogël, por në fakt u identifiko kanë shumë vënd si ngjarje. Pasi... Shpeshherë këta njerëz janë njerëz që kanë dhimbje koke, marrin mend, të vjedha dhe pas një kontrolli në spitalet e qytetit ku mundet të bëjnë skanera, mund të gabohet sepse pjesa e trurit, siç e shikoni në këtë fotografi këtu, mund të mbushet me një lloj lëngu e cila duket sikur është truri i vogël, por në vërtet nuk është. Kështu që kanë zbuluar tek këta njerëz që kanë vdekur edhe në moshë të re, që trurin e vogël nuk e kanë patur absolutisht fare. Dhe kjo pjesë boshe e kafkës është plotësuar nga lëngu cerebrospinal, i cili ka luajtur të njëjtën funksion të trurit të vogël. Pra janë shumë raste vdekjesh ose njerëz të cilët kanë dhimbje koke, të marra mend, që ne zakonisht kemi hasë ndryshimi kohës, e bien për shkurt, mund të nuk i dihet asnjëherë kur mund të kenë mungesë të trurit të vogël. Janë raste të ralla, por të paktën këto janë raste të cilët janë gjetur deri më tani. Atëherë besim, po them që këtu ta mbyllim. Ta mbyllim. Okej. Okay, okay. Jo, nëse neve kemi kod dispozicion, ti e di. Jo. Tani neve do të përshëndetemi me publikun, ne të dy, do i lëm takim ditën e hënë, do vijojnë në rubrika tona, deri në orën 9, pastaj programacioni i Ore News. Je dakord me... Ti e bosi. Jo, nuk jam bosi, ne jemi të dy bashkautorë të programit dhe do të vijojnë pastaj me ditën e re. Vetëm 2-3 ditë na duhen dhe do dalim në variantin e ri të mëngjesit këtu në Ora News, po bëhet një do realizohet një big show, e vetmja gjë që më ka vënë në dyshim është nëse unë do jem dot i Zotit ta moderoj atë spektakël, pastaj të tjerat mund t'i dalë. Ti u them nga ana ta zbulosh një gjë të bukur, meqenëse studio ka marrë formën e saj. Me një kamerë kështu të vogël. Do ta bëjmë ditën e hënë këtë gjë. Okej. Do më bëj këtë për publikun. Sepse do ketë kronika, do ketë nga këto gjërat autoreklama, do flasim ta. Po themi që me skenografinë dhe me gjithë luksin e studios, po merren dy personalitete të rajt, Fausto dhe Carlo, që janë duke punuar pikërisht me këto gjëra. Pra bëhet fjalë për një gjë moderne, unë kam thënë dhe ditë të tjera që shpresojmë që të jetë një visar
mediatik, jo thjesht i Ora News-it, po i gjithë televizioneve. Nëse mos të fryhemi shumë se risim pritshmërinë, pastaj dështojmë edhe na hedhin nga shkallët. Bes, ne takohemi të hënën. Po, të hënën, fundjavë të këndshme keli. Okej, fundjavë të këndshme dhe ty, ndërkohë rubrikat mos jaroni, horoskopi, moti, kursi këmbimit, kalendari e kështu me radhë. Mirupafshim të hënën. Më 13 shtator 1971, afro 1500 policë dhe roje burgu sulmuan burgu shtetëror të Atikës në shtetin New York për të shtypur një nga rebelimet më të mëdha të burgjeve në historinë amerikane. Nën pengjet dhe më shumë se 30 burgosur u vran nga plumbat e policisë gjatë sulmit. Rebelimi kishte shpërthyer më nën shtator, kur një grup të burgosurish nuk pranoi të ndahej në grupe më të vegjël për të kryer punët e zakonshme të mëngjesit. Shqipëria largohet nga pakti i Varshavës në 13 shtator 1968. Më 14 maj 1955, Shqipëria, Bulgaria, Çekoslovakia, Gjermania Lindore, Hungaria, Polonia, Rumania dhe Bashkimi Sovjetik nënshkruan paktin e Varshavës me qëllim mbrojtjen reciproke të palëve nënshkruese të traktatit. Forcat ushtarake shqiptare nuk morën asnjëherë pjesë në manovrat organizuara në kuadrin e paktit të Varshavës. Nga viti 1960, Shqipëria nuk mori më pjesë në asnjë aktivitet ose mbledhje të paktit të Varshavës,